super-heloj, se s'po tre super-heroj, po super-heloj. Mirë se erdhe. Mirë se i gjitha. Heloj. Mirë. Mirë se i gjitha. Heloj është aq djalë që bën shumë muhabet dhe tregon gjithçka, sa që tani vetëm të lirohet pak dhe të ambientohet me studion, se sigurisht ka më na kënaqë me shumë muhabet dhe gjithçka që ka realizu. Por këtu e kemi edhe Edliren nga shkolla finlandeze që na tregon më shumë për këtë panajër të shkencës dhe inovacionit, një nga panajërit më të suksesshme që nxjerr në pa talentin e shumë fëmijëve kosovarë. Po, e vërtet. Në shkollën finlandeze do më tani kemi organizu para një jave, panajërin e shkencës dhe inovacionit, ku ka qenë, me thonë, nëse mundi me thonë një festim i krejt suksesit edhe mësim nxënësave tonë, që e bëjnë me të vërtet me një mënyrë të veçantë dhe unike në shkollë për mes projekteve edhe gjanave atraktive që ata imsojnë. Edhe ka qenë, do me thonë, një panajri cili ka përfshi gjithë nxënësat nga mosha 5 vjeç dhe në moshën 17 vjeç, ku kam prezentu projekte njaftë inovative, shkencore, eksperimente. Po, Heloj është një anë nga ta djemë që e ka zbulu, e ka ndërtu, po thëmë, e ka kriju një pajisje shumë interesante. Heloj, qka ke bo, qka është kjo? Qka është një motor e aeroplanit, edhe mi vis dush mi prik që t'pull këtë, e të grën baterien sa shumë ka, nëse e baj leverin off, masë ne e qitë që shtë, e bën që shtë, prikit që t'pull, e qëtë që të mrena, edhe punon të shku që ne, edhe nëse flike që ta këtëne, bënë që ta, sejrën, kur të prike apet që ta, apet naljet kë, vëq, muna me bo di për njëherë për shembul, duna mi prik që ta, edhe e bëj që ta. Kujdes në karike. Edhe qa duhet ma shumë ti për batari është kë, kë jep energji të që kë telefon këto, edhe telefoni, jebë bateria, energji të krejt këto qertë, edhe qertë masën e mundën me funks shënu, edhe kur të këmë bo që ta jem gëzu shumë për shkullë, edhe këto koblat që nuk e di, nuk ka momi qitë, i qitë këto, një këto edhe një kuqet këto edhe kaltërt këto, edhe që kë është për zonin, për shambull. Cila është për zonin? Që kë, me ditë për zonin. Që kë është me boqëne, anë. Ata këthejnë apak që shto, edhe të shijet, edhe që kjo pjesa që të të usilë, hajde tash? Po. Dhe shtë një nëse bëjë që shto, e bënë të hajren, masën e qënë që ta. Masën e qënë që ta, të bëjë që shto. E bënë njëtë, normal. Vërë që kur të preke, e shënë baterie në apët, nëse e preke diher, e shënë dritën. Vërë që nëse qitë off këtë, punën, edhe që krejtë të këtë. Për sa ku e ke realizu këtë instrument, Heloj? Gati 6-5 orë, për më duket ose ditë. Më duke një ditë ose di. Kapitan se ka punu më bashkëmesht. Po, Heloj, a ka qene pështirë? Kuj kje gjithë kritu pajisje, po e shonë një telefon? Të ka ndimu dikosh? Më ka ndimu babi jam. Po? Po, pak më ka ndimu. Edhe, une që di vjetë i këm gjithë këtu, se di vjetë i këm pas një kërës, këm shku në qatë kërës, edhe i këm gjithë krejt sanë të mrena, edhe krejt që të sanë të më ka, edhe jë mësu në qatë kërës, une që ishme bu këtë sanë. Edhe, masën e i këm gjithë krejt sanë të një bakë, se këm që më ka jopë që e kërës, edhe krejt që të sanë këm rena. Edhe, masën e i këm marë krejt, i këm bo që ta, edhe kur të këm bo që ta, jem gëzu shumë, edhe që? Edhe këshirë rezultatin sot e ka në studio. Në fakt, Heloj është nga të shumë të ata fëmi që ka qenë pjesë e këti, po them, këti organizimi inovativ shkencor, ka marrë edhe vendin e tretë, në mesin e gjitha tyre fëmijeve që kanë marrë pjesë, ka qenë sfiduse me i pas krejtë ta fëmi, se ndoshta është botë shumë imaginare, shumë e zhvillu me sesilit prej tyne, ndoshta me pas për kushtim për sesilin prej tyne, po thot që mrena kursit që e kam bajt, i kam su të gjitha këto. Po, është diçka
ka qenë pu pak sfiduse, për njëtë në kohë ka qenë ti për arktuse, edhe për nëzonë sa të është njaftë knajsi për shkak se e zhvillojnë mësimin për mes projekteve atraktive, për njëtë në kohë mësojnë njaftë shumë. Edhe, do me thonë, ka qenë një mundësi shumë e mirë për shkak se se cilin nëzëns apo grupi nëzënsave, projektin e ty në shkencor apo inovative, kanë prezentu edhe para prindërve dhe shokve tyre të klasës, edhe të njëjtën kohë kanë zhvillu edhe aftësitë e prezantimit edhe gjuhës. Ka pas projekte primat ndryshmeve, ka pas për shembull një nxënës nga klasa i 7 Agzimi ka kriju një plan arkitekturor, edhe ka ndërtu një qytet, e ka quajtur qytet të matematikës. Mandej nxënësat e tjerë kanë zhvillu eksperimente shkencore, një vulkan me sotë të bukës, kanë bërë prezantime rreth ndryshimit klimës globale, do me thonë, për kaona e psikologjisë, do me thonë, kanë prek fushat ndryshme, cilat ndikojnë në dësën shëqëri, po që janë mjaftë rëndësishme edhe për zhvillimin e tyre. Dhe thot, në këtë mes është gjetë edhe Eloi, mos të ngatroj emrin tash, edhe ka realizu këtë eksperiment, është një motor i aeroplanit, kështu e ka paraqitë, ndoshta të minimizum, por kjo është një nga punimet më të mira që është realizu në mesin e dhjetra, qindra punimeve që janë bërë nga shumë student. Kam punu, sa ka rëndësi për shkollën finlandeze njëkohësisht të punuarit në grupë, se e dim që individualisht si njerëz jemi të prirur të punojmë, të funksionojmë, por të punuarit në grupë si ka funksionu edhe këtë herë? Ka funksionu mjaftë mirë. Ne me kurikull finlandez, do me thani, kemi një nga pika kryesore që mi panvarësu në zonësat që me qenë gati kur përfundojnë shkollën, me qenë qytetarë të panvarër edhe gati për gjithë shka njëtë. Po të njëtë në kohë është edhe ana grupore, do me thani, mu koordinu me njëri tjetër me punu projekte cilat jam mjaftë rëndësishme për zhvillimin e tyne, po të njëtë në kohë edhe me mësu nga njëri tjetëri, me kriju gjëra të reja që janë mjaftë rëndësishme për mësim zonjen e tyne. Eloi ka punu vetë, e di këto, por sot të kam pëlqy edhe punimet e tjerëve, të shokve, atyre që kanë qenë pjese? Po, kam pëlqy shumë. Cilat kanë qenë komentet e tua që ju ke japë shokve ose ndimesën? A ka pas edhe ndim atë që ke japë, nëse ka kërku dikush? Në kam pas ndim atë vetë, këmë thënë kretë. Veç, une kam japë komentat mirë, këmë thënë që shumë mirë e kibo, edhe këmë thënë që shë kibo këta, qështë funksionohet që ka edhe kreqë është. A ke pas ko me vizitu ta një krejt vendin aty që kam punu gjithë të tjerët, apo i ke vizitu veqa ta që i ke njoftë nga afë? Vëlla, punu këtë krejt i këmë vizitu. I ke vizitu gjithë. Qa të ka rohen sy mas shumë të dhe qa ke vrejt ti që të ka bo shumë për shtypje? Në makinë që Lidioni e madhë edhe guri. Lidioni edhe guri i ka bërja në makinë shumë të mirë, shumë e kam bëllqy. Po. Të leviz me një control. Edhe kam bëllqy Malin edhe Aurelionin. Gjen edhe Lekes. Shumë mirë e kanë bërë ata. Edhe kreta ashtu i këmë pëllqy, kreta ato që i këmë fanë e këmë pëllqy. Tasha, po më të regon edhe diqka tjetër sinqeresht, Eloi. Ty e ke bo motorin e aeroplanit, po diqka po i mungon këti motorit, kur ka me u realizu prej te edhe aeroplanit komplet? Po më duket, nuk e di. A një aeroplanit janë me zhvillu motorin e ndë ma shumë? Po, valla. Të thot me zhvillu një erë pastaj në mbledhin tjetër kur do t'a keni gjithë zbashku, sigurisht që ato kemi kujdes që me bu diqka eksperiment shumë matë. Për moshën nëndë vjeqare, sa ka Eloi, është një punë e cila është vlerësu shumë përshkak që ka bagi, ko për kushtim për me bu, sepse sigurisht me ndërtu një motor të aeroplani të minimizum me pajisit cilat duhet të improvizohen. Këta për moshën e tyra është e pështirë? Se i vlerësot nga ana ju i kjo? Është mjaftë e komplikune, sidonës për një nëzënë se cilë është në klasën e tretë. Ne si shkollë e prioritizojmë edhe teknologjinë e përdorimin e sajna që nga nivelli parashkollor deri në përfundim të shkollës, për shkak se e shohim që trendet e teknologjisë tash janë dhe veç të avancu edhe është diçka që do me thonë është mjaftë rëndësishme për tregun e punës edhe nëzënës atë për mu përgadit për ta.
për neve është mjaftë knaqësi kur e shohim që nxënësat, më thonë edhe me mjetet më më të thjeshta arrin me kriju diçka kaq të avancuar si një mini version I një motori të aeroplanit. Veç mundemi me imaginu që ka kanë me mujt me kriju edhe në të ardhmen, kur I kanë ta më pajisjet e dura teknologjisë me kriju edhe aeroplanit, pëse jo e lojnë të ardhmen. Na shpresojmë shumë e pa, por e rëndësishme tjetër është të tregojmë edhe për gjithata që na ndjekin në publik, që edhe ju që keni fëmi, pavarësisht që I sheni ose nuk I theksojnë talentet e tyre, mund t'i dërgoni në shkollën finlandese ose ku do tjetër, por e rëndësishme është që ta zbulojnë talentin me ko edhe ata të avancojnë sa janë të vegjel, sigurisht në mënyrë që në të armën mos kemë problem qoftë punuarit në grup, qoftë individualisht edhe që shdo. Por, ka zgjohat gjithë kjo për një joa vdet. Gjatë një joave, ka pas aktivitetet të ndryshme, sepse nuk keni pas vetëm ditën e prezentimit. Atë, fëmijet janë sfiduar me shumë qka. Po, e vërtit. Me ta ka qenë tër java, jave festimit të mësimzonjës të ty dhe sukseseve ndryshme që I kam pas, dhe është qujdo me ta një java e shkencës dhe inovacionit. Ditë ndryshme kam pas temat ndryshme. Për shambull, një ditë ka qenë Finish Masterchef, një program ku nxënësat janë sfidu dhe kanë garu me njëri tjetërin se kush gatun ma mirë, që është edhe një prej pikave kryesore të kurikules finlandese me zhvillu edhe atë anë për me qenë fëmijët e pamvarër. Njëjtën ku kam ba edhe debatet të psikologjisë, kanë diskutu simptomat ndryshme, të smundjeve të ndryshme. Pashtu kam pas edhe gara të gërmëzimit, Spelling Bee, ku e vlerësojnë ashtëm edhe anën e gjuhës, me pa dhe nëzën sa sa po avancojnë, edhe të njëjtën ko, dhe me thënë që shi ambitor ka qenë edhe shkenca dhe inovacioni, ku kanë prezentu me të vërtet projekte mjaftë inovative, diçka mjaftë unike. Eloj, e ke gjithë vetën në kuzhinë dhe në gjanat të tjera që kanë qenë pjesë e këtë? E kam gjithë pjesët në kolme, kam gjithë të në. Nuk kom gjithë, kam mujtë mi gjithë në pasëm 10 minuta, veç e kom gjithë fillemë në kolme, që ta. Ta hosa. Në kuzhina, e ke provu pak vetën me këqyrë sa të denë me përgatit? Po. Edhe që ke bo, që ke përgatit? Kom përgatit që me folë. Me full për amesionin. E ushqem? A karoha me përgatit në jarën shkoj? Ushqem. Qka, të karoha me përgatit? Pak po. Pak po. E ti, si e shumë për mduke, nuk e pëlqen shumë këtë pjesën ushqimit me përgatit? Ndo shta më shumë një nga këto me bo eksperimente, teknologji edhe gjanat të tila, po? Më tha që ka zgjohat që kjo 6 orës e 6 detës me kujtojtë, so. 6 orës. 6 orës e një detë kërkaj falje që unë nga trova. Por, a ka qenë sfidë me gjithë kitë këto pajisjet që I ke vendosti këto të unisë prej bateriave, këtyne kablove të shkurta që janë me ngjyra, që shi ke klasifiku? Unë e kam klasifiku zëru konë veç vetë. Zëru konë, po I ke klasifiku? Po, dhe babi më kam di mu pak me klasifiku, veç e bona vëtë. Pa tjetër që po se duhet ta kemi një mik që në ndimon në rastet të tila, sigurisht. Kur po flasim për eksperimentet të tila, aty ka pas eksperimente ndoshta shumë më të mëdha, nga mosha më të larta. Po. Mosha që kanë qenë, po mduke të mbi moshën 15 vjeqë, nëse së dëvoj. Po, edhe nga mosha, do me thanë, pri klasës 7 dheri në klasën e 12, kam pas... Dhe me thënë, eksperimente dhe prezentime pak më të avancuara, ta mën ma shkencore. Jam përshtat me moshën e sinceri. Me mosha, po, edhe dhe me thënë, bazë të lëndëve që ka I kanë. Për shamull, disa nëzënsa kam bë prezentime se a janë smundjet mendore genetike, a trashëgohen. Disa nëzënsa dhe tjerë kanë shiku nëse energjia nukleare mundet me të vërtit me shpëtu planetin. Kanë mësu rrëth galaksis për fushat ndryshme, edhe të njëtën ku, për shumë dhe një prezentim ka qenë rrethasaj se sa përqen popullësia, qëfar ngjyret syve kanë, edhe sa janë të trashëgushme ngjyrat e ndryshme të tyre. Du me thonë ka qenë mjaftë interesante, me nxënësat e moshave më të vogla, edhe ata kanë bëhë eksperimente të aman shkencore me produkte nëse mundi me thonë që I kemin për ditëshmëri, do me thonë ka qenë diçka mjaft inovative, përshkak se nëse marim eksperimente të aman nga laboratori I shkencës, është diçka që e presim të aman qëfa rezultatit
del. Dërsa nga ato që i kemi në përditshmëri, edhe me pasë si ato në të vërtet bëjnë reagime shkencore, atëherë është diçka edhe interesante edhe për fëmijët që munden me zbatu edhe në përditshmëri. Është punu për një vetë për me arrit një panajer ose një rezultat të tillë? Po, është diçka që do me thonë ka qenë konstante. Gjatë tër vitit është punu edhe në fund është prezentu kjo, me thonë, suksesi i tyre gjatë tër vitit që ka kanë bo. Sigurisht që i kanë punu edhe shumë ma shumë gjatë vitit, i kanë zgjedhë ato eksperimentet edhe projektit që ju kanë pëlqy ma shumë të ose që kanë ndosh me i avancu ose me i prezentu ma shumë të gjatë këti. Kam pas mundësi prindrit që t'jem pjesë e këti panajiri edhe t'vizitojnë se cilin shtand ose se cilin pjesë të nxansave prej moshës 5 vjes e tha e lira që nga mosha 5 vjes kam pas mundësi t'vinë edhe t'ashprejnë talentin e tyre, por ata që kanë qenë sigurisht pjesë e shkollës finlandese. Që cilat kanë qenë komentet e prindrëve, sa janë shtytës në këtë aspekt edhe prindrit? Po, prindrit do t'a ka qenë pjesa më interesante se edhe ata janë pjesë një atë rëndësishme e komunitetit edhe ata gjithës e shojnë gjithë ditë se qka fmit mësojnë, po për ta ka qenë njaftë knajsi, përshak se e kam po nga ofër se si po i prezentojnë, edhe të njëtë në kohë qka ata kam mësu gjatë vitit, edhe njëtë në kohë ata kam pas, dhe me thonë, hapsirën edhe kohën, që me shku tek se cili prezentim, ku fmit kam prezentu para gjithë prindve, edhe në fund kam pas mundësin me votu, me yje, për se cilin prezentim cili ju ka pëqy mësë shumë të përmisit. Qa ke reagu kër e ke marrë vesh e loj që e ke jenë ditë në vendin e tretë? Vëlla, shumë jem gëzu. Jem gëzu, babi u kanë gëzu, edhe ma shumë babi jem u gëzu. Jem kënaqë, ne kom ndoshët me lujtë me atë lego që i kom fetu, veç vlaua jam nuk më kalon me bu se bebë është veç të vjetë. Të ka fengu. Isha ta. Edhe tashti, për më duke tashti muna me lujtë me ata. Se tash? Se nuk më mujtë tashti muna, se u mësu tasht pak. Aha, okej. Pra për më duke... Gjeni kukur është flajtë? E dhe nësa herë qohet, veqë një orë flenë. Flenë veqë një orë, qatë një orë, gjete, tash është mbushem me lojë dhe fëmijët e tjerë. E dhe ti. Dhe na po dojra me ditë lojë. Tash jem pushem, a ke vendos me bo diqka në kushtet shtëpis, në do një eksperiment, me zhvillu diqka qof me babin, me prendrit e tu, me vlaun tënë, pëse jo? Po, shumë, kom dosh me lytë me plumat e ujë, me ojë, me gjujtë, me krejtë familjen të tamë, me vlonë, babin, mamin, edhe onë krejtë vetë. Kena me lytë me uja, muna edhe, pëm duket edhe daja ja munët me lytë me mu, pëm duket kena me shku në Qipni. A këni me shku në Pushema? Po. Edhe me nëzis po pratë me shku mulla në teti pak. Po, shumë. Sa knatësi është me ndëgju fëmijët se nuk kanë asë një barierë për para, gjitha gjanat e shfizit e gojnë. Së e zgjasim, ma shumë flasim për këtë pjesë, po nëse dënë me lujt lego edhe nëse dënë me bukrit lojat shumë rahat, se tha që vlajët ka vetëm 2 vjetë, sigurisht edhe ato adush me asistu edhe me lujt me të fat jetër, së është pjesë e jotja, pjesë e krejtve. Marajani asë i ullësi elektrike, e qatë të edhe flanaj. A u bo? Hajde, hajde dhe rjerë se se rëku mi. Pra, kështo, kam pytjet shumë të atë tila, ndoshta dhe gjatë trajnimeve, kur bëjmë fmit që pysin gjithë shka, a dhe fasoni edhe ju e lira? Po, me të vërtit, është knasime punu me ta, përshka këse, edhe pse janë shumë të vegjel, me të vërtit, kur eshtja atyne dhe qka kanë dëshirë me punu në fushat ndryshme, ma ndi është knasi edhe për njëve me punu me ta, me zbulu talente si... si e lojë edhe plët në zonë sa atjerë, me të vërtit është knatësi edhe krenari për njëve. Qëllimi i krejt kësaj e kuptum, po ta specifikojmë pak qëllimi i shkollës finlandese me një përfundim të til është? Është mjaft fruit dance, nëse muna me thonë për të njëtë në kohë, mjaft e knatëshme, përshka këse peshojë me të vërtit. Me thonë nëse ne veq e vlerësojmë zonë se më basë një raportit notave në fund vitit, mundëm me thonë që është në regu, po kure shojmë tama me projekte edhe është diçka mjaft e prekshme edhe shesë se sa po janë zansat kure shtare dhe të gatshë me zhvillu një uritë e tyre në fushat ndryshme,
atëherë për neve është edhe ma knaqësi se peshohem që nxënësat po janë të përgatitur edhe gati me për çka do në tarmen e tyre. I gatshëm është edhe Loi, po ashtu edhe shumë nxënësa të tjerë prej moshës 5 deri në moshën 15, është apo? Deri në 18 vjeçare. Deri në moshën 18 vjeçare, befasues në ato që realizojnë eksperimente të ndryshme nga teknologjia deri tek kuzhina. Kjo është njëra, po them, nga sfidat më të mira që mund t'i bëhet fëmijës, andaj investimi më i mirë është që fëmijët tonë t'i dërgojmë në vende ku sigurisht vihet në pa talenti i tyre, i pa zbuluar edhe sigurisht përfundojmë shtu si kur Elio që ka realizu një eksperiment kaq interesant, kaq inovativ, e ka harru të shutë Elio, a i harxhohet bateria? Jo, nuk harxhohet. E cë harxhohet, do më thana, kur që? Të tri alo. 83, a e ka atë dhe e matë këtë, dhe në kur hargjohet bateria. Faleminderit shumë, Elio, suksese ty, i shualat pres herën tjetër në studio me eksperimentet të tjera, shpresoj që teknologjin kur të rritësh kime praktiku, kime realizu edhe inovacionet tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Elio. Faleminderit. Elio, e ne kemi shikues të regullt. Bile si ka tregu edhe Edlirës kër ka ardhë, ku jëmë, ja ka bëte ura shtata. Faleminderit shumë, shumë knaci Edlira, faleminderit shumë. Që dashtë të dhe një, faleminderit. Knaci shumë e madhe, është kua që po ju liroj, mund të largohen nga pjesa tjetër e studios, ndihën e rehat si në shpine ju, ashtë që shepatët vrej fillimit. Elio, faleminderit. Qa, shumë faleminderit. Edlira, faleminderit shumë. Të keni një ditë sa më të bukur, mund të vazhdoni. Edhe një qësi motori elektrik, du është me bu, Elio. Ani. Ani, krejtë. Vi këtu kur të bëj. Ani, na të presim, kur do që e bën. Agnesa, vjetë.